Sfidat aktuale të tregut mediatik kanë qenë në fokus të mbledhjes së 38 të platformës europiane të autoriteteve rregullatore, mbajtur në Bukuresht më 19 dhe 20 tetor. Si president e rrjetit mesëtar të enteve rregullatore, Armela Krasniqi prezantoi në këtë takim perspektivën aktuale të tregut mediatik parë në këtë vështrim rajonal dhe europian. Format dhe rrugët e reja të komunikimit, të shtuara dhe të transformuara nga zhvillimi i teknologjisë, na kanë vënë përballë kushtesh të reja për shtatjeje dhe nevojës për hartimin e strategjive shtesë, siç e dikton tregu. Është përgjegjësia jona për shtatje e planeve të punës me kushtet e reja të tregut. Akti Europian i Lirisë së Medias që pritet të aprovohet është një instrument i ri shumë i dobishëm i Bashkimit Europian për të mbrojtur pluralizmin dhe pavarësinë e medias. Rregullimi ligjor i platformave të shpërndarjes së videove është një tjetër sfidë me të cilën entet rregullatore përballen aktualisht dhe ama gjithashtu. Gjatë fjalës së saj Krasniqi ka bërë me dije edhe miratimin nga ana e MNRA edhe 5 rrjeteve të tjera të ngjashëm të deklaratës së përbashkët me rastin e konferencës botërore të UNESCO-s. Deklarata ripohon në veçantim mbështetjen e rrjeteve të rregullatorëve dhe sigurisë në internet për një sistem të pavarur rregullimi të përmbajtjes online, duke garantuar lirinë e shprehjes, por njëkohësisht dhe mbrojtjen e demokracisë dhe të drejtave të tjera të njeriut. Me përvojën 25 vjeçare dhe me një rrjet të fortë kontaktesh në nivel profesional, platforma europiane autoriteteve rregullatore është rrjeti më i vjetër dhe më i madh i rregullatorëve të transmetimit dhe është një mjedis ideal për shkëmbimin e informacionit, rasteve dhe praktikave më të mira midis rregullatorëve të transmetimit në Europë.